duke diskutuar lidhur me moshën 45 vjeç të gratë dhe 55 të burrat, mosha e përcaktuar nga studime të kryera në Angli, si ajo në kur bëhen edhe më së shumti tradhtit për respektivisht për secilën prej gjinive. Për nga Paolo Coelho doje të citoje Paolo disa herë more apo nuk të marrove fjalën. Ka një libër 11 minuta. Ai në pamjet parë duke sikur trajton dhe trajton edhe temë seksuale, sepse kur e lexon unë nuk dua ta nxjerr ta dekonspiroj, sepse gjithë ata që sa kanë lexuar e rekomandoj dhe në behar ta lexojnë. Por i gjithë mesazhi i librit është vetëm në katër rreshta. Kur shkon një burr tek, sepse kjo është një prostitut në qendër të veprës, dhe shkon tek kjo vajza dhe i thot ajo, filloj. Dhe i thot ai, të lutem, thot, këtu nuk kam ardhur të bëj asgjë, pa der pse ke ardhur, i thot. Kam ardhur të më dëgjosh vetëm 11 minuta. Pra, ajo që un kam kuptuar nga ky libër në një marrëdhënie martësore, ka nevojë që të ndërtohet me bazën e një komunikimi shumë korrekt, të ndërsjellë. Nëse gruaja ka nevojë që të dëgjohet, nëse burri ka nevojë të dëgjohet dhe nuk e ka palën tjetër, 10 minuta në rrëfe, të rrëfen apo të dëgjohet, do të dëgjohet. Me gjithë atë dinamikë të ngarkuar të ditës, do të ishte mirë që sikur 11 minuta ta dëgjojnë njëri tjetrin. Dhe kjo ka mbështypjen, pra gjithmonë te komunikimi, kjo do të çojë pastaj edhe në një marrëdhënie të shëndetshme martësore. 11 minuta në ditë, jam dakord për 11 minuta në ditë mund të shpëtojnë martesën, profesor. Këtë institucion që duket sikur duan t'i haqin të dalin nga zinxhirët. Pa diskutim jemi në një situatë ku ka një betejë të vërtetë midis verbërisë seksuale, e cila ju merr mendjen natyrisht mendjen njerëzve ose bëjnë veprime të ndërgjeshme dhe shenjtërisë së martesës. Të dyja gjërat në kohën e sotshme janë lëkundur. Edhe shenjtëria e martesës është lëkundur fort, është lëkundur shumë, dhe sikurse e shikoni, mjafton të them që në shoqërinë shqiptare ka arritur 26% niveli i divorcit, domethënë që ne po i afrojmë familjes kaliforniane që ka nivelet më të larta të divorcit sot për sot, bile ka filluar të ndryshojë, kanë filluar këto vendet nordike, këto Danimarka, Finlanda, Holanda të kenë nivelet më të larta të divorcit. Pra tregon që martesa vet ka problemet, një problem shumë serioz. Verbëria seksuale është e barabartë, është e njëjtë si për femrat dhe për meshkujt. Nuk ka rëndësi statistika 46 jetë apo 35-65. Kjo nuk ka rëndësi. Pra është një fakt i kryer që e kemi këtë problem, e ka këtë problem martesa e sotme. Po gryhet dhe unë ju garantoj që nëse do t'i shikoni divorcet që kanë ndodhur në Shqipëri, po dhe planetarisht, shkaku i parë dhe themelor me siguri është mungesa e besnikërisë, është devianca e seksualitetit. Dhe kjo është. Tot të tjerat janë më periferike. Ka jo marrëdhëniet, jo përdor drogën, jo alkoolin, jo spunon, jo punon. Këto faktor social janë. Po unë them që duhet zbulojmë atë që është faktori biologjik, në qoftë që duhet vërtet ta diagnostikojmë sakt problemin çfarë ka sot. Dhe pse janë këto lidhjet periferike, këto lidhjet jashtëmartësore, këto llojet e arkipelageve që përpiqen njerëzit që të plotësojnë diçka që ju mungon nga martesa. Tash martesa kjo është. Institucioni martesës ky është. Njerëzit kur e kanë krijuar, i kanë parashikuar dhe këto që do t'i kishte. Po tani ky është, domosë nga pjesa kaluar me këtë tani ky është apo duhet të reformohet? Mos thjet ky. Pra, unë mendoj që ka një evolucion në qenien humane. Edhe nuk është më mjaftueshëm. Ka një revolucion i human, këto janë tipare të Homo sapiensit, i të cilat po i shtohen atij, për që kanë të bëjnë me mentalitetin, me mënyrën e sjelljes, me komportimin urban dhe me seksualitetin human, i cili ka psuar dhe një revolucion shumë të madhë. Më lejoni ta theksoj, pas viteve 60 të shekullit kaluar, kur ndodhi revolucioni seksual në Europë, ka ndodhur ndryshime epokale, që kanë pasur të bëjnë me tabut, me rëzimin e tabuve të virgjërisë, me ato veshjet e ngushta viktoriane, që dolën këto veshjet e bukura, të lira, të femrave, që zbulojnë hiret e tyre deri në nivele maksimale në kohën e sotshme, pranoi divorcin, pranoi lidhjet e paralele seksuale, pranoi të drejtën e gruas për të divorcuar në çdo kohë. Të gjitha këto janë një revolucion të cilin ne duhet ta pranojmë. Çështja është që në këtë val të madhe të këtyre ndryshimeve të jashtëzakonshme, si duhet ta sigurojmë një lloj qëndrueshmërie relative të martesës? Po si, pra te kjo pyetje jemi neve. Ajo që tha zonja e Paolo Coelho, nëse mbaroi profesori, është komunikimi. Komunikimi është shumë i rëndësishëm.
në qofë se kemi një komunikim me partnerin, jo vetëm për gjera, sepse nuk na lidh vetëm seksi në darkë apo në drekë apo në mëngjes, komunikimi. Jo, umbet kjo marrëdhënie, umbet kjo kontakt, domethënë kjo afrimitet. Në qofë se ke një komunikim të shëndosh, edhe për gjera që... E ke shokë të ngushtë pas, ose e ke shokë të ngushtë. Jo në atë kuptim. Pra, komunikimi... Ja ta mbaroj. Nuk është auditor familja dhe martesa. Jo, edhe një herë, profesor. Komunikimi edhe një herë, patjetër martesë, por në qoftë se ku humbet komunikimin me partnerin apo partneren, atëherë ai është problemi më i madh. Që do ta gjejnë diku tjetër, ti dëgjoj dikush, ti besoj dikush, edhe pastaj edhe ndoshta ti kënaq dikush, apo jo. Sepse kshu, sepse kjo është ideja. Në qoftë se ne nuk arrim dot. Në qoftë se po, edhe kjo është një arsye shumë e rëndësishme mendoj. Shumë e rëndësishme. Që sidomos në shoqërinë tonë, sepse nuk po flasim për në Angli tani, që njerëzit janë shumë merë më të hapur dhe më të civilizuar sa ne, ne na mungon komunikimi. Ne na mungon komunikimi gjithandej, jo në familje, po ta vesh re. Dhe ndaj dhe po ndodhin këto çuditëra që po dëgjojmë kohët e fundit. Komunikimi mungonte edhe në referencën që solli me hyjet. Jo, me hyjet jo. Në referencën nga Koelio. Po patjetër. Që solli me do Keti. Që nuk don ky mungesa e komunikimit, humbja është shumë e thellë ajo e Koelio. Ajo duhet, ajo është shumë e thellë. Jo, pra, domethënë që nuk është vetëm shqiptare kanë fjalën, humbja e komunikimit apo. Shikoj se çfarë lidhje ka bërë se Koelio është shkrimtar, nuk është Shiko se çfarë lidhje ka bërë një burrë që shkon në një shtëpi publike, që ku dihet përse shkohet, dhe ai thotë që dua vetëm 11 të më dëgjosh. Më thanë është shumë e thellë kjo për tu. Në atë se kishte dëgjuar njëri, as bashortja, as dikush tjetër. Ai nuk do të thotë se ai kishte dëgjuar bashortin. Shiko edhe një herë, nuk e kam kështu, nuk flas asnjëherë monopër, flas. Jo absolutisht, madje un bjeta di mirë që femrat i vlerësojnë më shumë se sa dhe meshkujt, sepse di se femrat se çfarë heqin femrat shqiptare, që ti jemi. Megjithatë unë mendoj që si institucion martesa mbase nuk duhet mbajtur më me vlerat që ka pasur dikur. Do të thënë këto që kemi menduar, pse tradhtia seksuale duhet të quhet tradhti? Se tradhtia është koncept shumë i gjerë. Për mua tradhti midis një partneri që ti e ke sot bashortin tënd, është e rëndësishme në shumë nivele. Pra ju keni marrë një zotim të jeni të dy bashkë, të bëni këta fëmijë, të keni një familje, të rrisni këta fëmijë të tjerë të tjerë. Po si të shumë e përgjithshme. E tha dhe profesori. Nuk është vetëm thjesht seksuale. Mendoj që kjo mbasi është një gjë që duhet të ndryshojë, që sigurisht nuk do ndryshojë nesër, ku thjesht thyerja e besnikërisë seksuale të mos jetë një faktor kaq themelor në mbajtjen e martesës, por kjo nuk mund të ndodhë nesër. Kjo sigurisht do doje shumë kohë, mendoj unë që të ndodhë. Çifteve të hapura në një lloj kuptimi. Jo, nuk jam fare dakord. Jo, nuk jam dakord. Jo, çiftet e hapura. Jo, po në qoftë se më fal, Bjeta. Çifte që duhet lejojnë lirinë reciproke për të qenë të lirë. Edhe një herë mos ta ngatrojmë. Ka çifte të hapura, ka dhe çifte të shkyra. Jo, nuk jam dakord. Respektimi i lirisë së partnerit. Profesor, sa po hapëm një temë tjetër, pra liria për të patur një marrëdhënie, ndërkohë që jetë tashmë në një marrëdhënie, si quhet? Jo marrëdhënie. Si jo marrëdhënie? Jo, një fjali thunë. Në qoftë se është për të zgjedhur. Ja profesor, një sekond lutem. Po lenci. Më fale. Nëse është për të zgjedhur ndërmjet tradhtisë dhe të qenit shok, më mirë zgjidh të qenit shok, ndau si njerëz, rrini shok dhe të vazhdo punën. Ma kuptove? Po jo, kjo është, jo se e tham. Kjo është zgjidhje, prap, divorc. Kjo është zgjidhje. Do marrim shok. Po jeni në divorc, Okej, pra, po. Ai po thoshte doën që le të mos jetë kaq e rëndësishme kjo komponente, pra, jo një marrëdhënie ku aktualisht jetë, një marrëdhënie ose të tjera për ai, ku thjesht një ngjarje, pra pati një ngjarje. Ngjarje nuk është shumë, ose kemi një ngjarje, disa ngjarje janë natyrshme, shumë e lehtë zgjidhur, sepse gjen se si energji funksionon mes dy partnerëve dhe mund të ndodhi që është një marrëdhënie që mund të zgjat shumë në kohë. Prandaj, nëse gjen personin e dur, jam shumë e sigurt që gjitha këto që thatë juve bien poshtë. Fjalia e fundit, profesor. Unë mendoj që duhen parë të gjithë komponentet që kanë rëndësi. Janë partner personal, janë partner kulturor dhe fizik, që janë shumë të rëndësishëm në këtë çështje. Unë mendoj që një nga arsyet se ndodh te femrat po marr në këtë rast, të themi kjo devijanca seksuale, apo po e qojmë tradhtime që kështu i vum këtë termin, është e lidhur me faktin që në një farë mënyrë, në qoftë se femrës nuk i lejon liritë të caktuara, po puna është që në shoqëri shqiptare me liri kuptojmë shturjen, dhe ky është gabimi që kemi ne. Jo,
Profesor, më mirë ta thosh për meshkuj se sa për femrë. Pse s'ja dhe këto, pse s'ja dhe këto meshkuj me vëllëci po. Se je vet, jo për femra, lutem. Ja pra sepse është gjithmonë zëri emancipues, Lenci. Faleminderit profesor, Tushë, faleminderit Keti, faleminderit Arpa, faleminderit Lenci. Ty që na ndoqe bashkë, shihemi nesër mbasi të ketë ndodhur eklipsi ku shpresojmë të fillojë ai çlirimi i energjive, të kalojnë edhe 9 ditët e tjera Keti dhe të marrin vendime. Të marrim frymë. Faleminderit, që jemi nesër.